Vaso, nuk e ke problem që se të rëdhën Vaso. Jo, e kam bile knajqësi. Sepse nuk du ta bëj tamon me kam tokë. Ju keni filluar basketbolin në vitin 58, kur unë kam lindur. Unë e kam fillu me ekipet zyrtare në 58-ën, po kam fillu dhe disa vjetë para, me shkollat e mesme, me shkollën e Kuqe që ishim kampion, e tjerë, por zyrtarisht në 58-ën kam marrë pjesë me ekipin e të rive të Tiranës në basketbol dhe me ekipin e të rinjve të Tiranës në volejbol. Pra luje në të dy... Atë deri në 58-ën, basketbol, volejbol luheshin dhe andej dhe këtej. 59 në hoq kjo mundësi dhe duhet vetëm një sport. Dhe mbas spartakiadës shkollave të mesme që u bën Shkodër, në korrik të vitit 59, Feti Barova na zgjodhi, mua dhe Filip Guraziun, dhe na futi në ekip parë. Dhe për herë të parë kemi lënë spartakiadën e parë kombëtare në nëndor të vitit 59. Që atje pasaj vazhdoj karriera normale. Keni pas një karrierë të gjatë, relativisht, rreth 14-16 vjetë? Unë 58 e kam lënë 72-shin. 14 vjetë. Por dhe të dëndër. Po gjatë kësaj kohe keni pas dhe 3 ndërprerje. Po. Në 60-ën unë u shkëputa nga sporti, sepse më doli bursa për studime në Çekoslovaki.